Universiteti Europian i Tiranës dhe i Gjirokastrës kanë tashmë një marrëveshje partneriteti për projektet zhvillimore. Në fokus është trashëgimia kulturore. Rektori Universitetit Europian të Tiranës, Tonin Gjuraj, thekson se përmes këtij memorandumi dy institucionet angazhohen për bashkëpunim dhe njohje të ndërsjellët. Në nënshkrimi i këtij protokolli vjen pas një bashkëpunimi shumë vjeçar në fushën akademike e në fushën e kërkimit me fokus parësor projektet e përbashkëta që kemi patur. Kjo marrëveshje sot në fakt thjesht konfirmon vullnetin dhe dëshirën tonë që të vijojmë bashkëpunimin me Universitetin e Gjirokastrës sepse ky bashkëpunim daton shumë më herët. Do ngrejmë gjithë strukturën e të armës, gjithë ekonominë, shoqërinë, ku e para mbetet edhe më e rëndësishme pa diskutim turizmi, e dyta është universiteti. Ndërsa rektori Universitetit e Qerem Çabej Bektash Mema e konsideroi marrëveshjen si finalizim të bashkëpunimit në fushën akademike dhe në fushën e kërkimit. Është kënaqësi se sot do të nënshkruajmë një memorandum bashkëpunimi me një prej universitetet më prestigjioze, jo vetëm në hapësirën gjithë shqiptare, por edhe më gjerë, ndërkombëtare.